për të rrëfy diçka tjetër nga libri i Zotit dhe nga suneti e pejgamberit alayhi salatu wassalam për një vepër e cila është bërë dukuri tek neve e keqe. Dhe kjo dukuri nuk është dukuri e cila mund të mbijeton njeriu me ta. Andaj patjetër është të alarmohet. Patjetër është të ngritet zani, sepse ajo e rrezikon shoqërinë. Dhe ajo është vrasja. Ne nuk ka ndoshta javë apo muaj apo 2-3 muaj e runa Zot më lajme më të shpeshta ku dëgjojmë se dikush e ka vrarë dikan, dikush e ka mbyt dikan. Dhe arsyet kur i dëgjon njeriu është prej arsyeve më të liga në dunja. Për këtë arsye kanë thënë dietarët se edhe në ligj islam, kur përfaqësuesi i gjykatës muslimane në historinë e muslimanëve kur kanë ekzistuar, kanë thënë dietarët se nuk ka procedurë më të rëndë se sa me morë vendim gjykata me mbyt dikan. Edhe nëse merret në emër të Zotit dhe emër të ligjit islam, s'ka procedurë më të rëndë se sa me morë vendim gjykata se një person duhet më mbyt. E çka bëhet fjalë nëse njeriu e merr këtë vendim vet? E çka bëhet fjalë nëse njeriu bën zullum dhe e shkel të drejtën e jetës së dikujt? Nuk ka dyshim se krimi është shumë i lartë. Andaj Allahu xhelle xhelaluhu në një prej mallkime që u ka bërë bijve të Israilit është se ata e kanë vrarë njëri tjetrin për kur gjë hiç. Për këtë arsye shpesh Allahu thot në Kur'an: "Wa idh akhadhna mithaqahum", dhe na kur e morëm besën prej bijve të Israilit, mos e vritni njëri tjetrin. Allahu besën ja ka marrë, mos e vritni njëri tjetrin, sepse e vritni njëri tjetrin për kur gjë hiç. E kjo dukuri ka kaluar te umeti Muhamedit alayhi salatu wassalam, kur njerëzit nuk qohen sabah vetëm se e dëgjojnë një lajm se pranë ka vrarë dikush dikan. Çfarë musliman jemi na kur në lagjët tona ku thirët ezani Allahu Akbar, ti dëgjon se pranë mos kalon çeknena se dikush me dikan kanë vrarë. Dhe çka më fatkeqësia se ai është ai që thirët në xhami, ai thotë unë jam musliman. Apo nuk është prej palës tjetër, por është prej palës që deklarohet te na. Dhe kjo është e ban punën shumë të rrezikshme. Për këtë arsye thot Allahu në Kur'an në surën Nisa: "Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha." Thot Allahu xhela xhelal në Kur'an: kush e vret një besimtar me qëllim atë ditë që atë gjujt ata, dënim e ka xhehenemin përgjithmonë ka me i aty. Wa la'anahu Allah wa ghadiba alej, Allahu ka me mallkue, hidhrimi Allahut ka mu kanë mbi ta. A pak o që kjo në xhehenem përgjithmonë, kanë dhënë disa prej komentatorëve, pas atyre të cilët dalin prej xhehenemit me gjunahe që janë të fundit që ka dalin pi muslimanëve që dalin prej xhehenemit janë vrasësit pa hak. I fundit delaj. Pse? Se krimi ati e mban gjatë atje, gjatë e mban. Se ja ka kallë shpirtin dikujna. Për këtë arsye ka ardhur hadith se pejgamberi alayhi salatu wassalam thot: e nxjerr Allahu vrasësin edhe të vrarin për para Zotit. Edhe i thot i vrami vrasësit: o Zot, vete pse më ka vrarë. O Zot, vete këta pse më ka vrarë ki mua. Selhu, vete o Zot, bane sual, pse më ka vrarë ki mua. Çfarë përgjigje kam i dhënë njëri? Valla u musha me muzika, u musha me bari, u musha me drog, u musha me mleft. Kush jeti mu mush? Kush jena na mu mush? Kush në ka dhënë të drejtën neve mu mush, e pastaj mu zbraz? Kush në ka dhënë? Mas pari kush në tha mu mush, e kush në tha mu zbraz? Edhe që shu zbraze, a nuk o turpi shoqërisë? Këto po kalojnë të na si kur gjë hiç. Po pi njerëzit drogë si kur gjë hiç. Po pi njerëzit bari si kur gjë hiç. Dhe na po bëmi kështu sa tu ndodh kur gjë. Po ka një fesadi mrena, ka një virusi mrena, ama na kena probleme tjera. Në nuk kena të morë me thelbin. Neve është marë ka njëherë shoqërien, qyshi fëmi, klasa 5, 6, 7, 8, viti parë, 1, 2, 3, 4, qëfar fjallori, rrugash përdoraj, që dikush ndoshta 60-70 vjetë s'ka ditë me formuluat të shame. Apo, dhe ne, bami se kur gjësa të ndodhë. Pa i gjeli dikujna, aj baba ki, baba ki, silët që këni bari. Ta nuk i dina, sa i dikujna, shqip po full. Rrëth gjamijave po silën. Mirë po ne, sot ti e le klasa 7, 8, aj pak më ndera ka me të prukrimin të shpija.
Ka me ta put kreqen të shpia. Po këtë asyje ti duhet me e krasit dhe me e prej zullumin pin raj. Mos mi dhan kra zullumit. Sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam çfarë tha në hadith? Tha vazhdo njeri me morfrim fe. Keni po oksigjeni me mushkënijat. Pa u kombinu bashk s'ka jetë. Jam me ta ndal oksigjenin, jam mos me të punu mushkënijat të shkon. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, vazhdon besimtari me morfrim. Ani pse bën gjunahe, pendohet, rregullohet, merremetohet me sadaka, me namaz, me agjërim, me hax, me umre, me vepra të mira i shlin të këqijat. Çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Derisa të preken gjak. Po prekin gjak, i ngushtohet frima. I ngushtohet frima. Për këtë arsye Allahu në surën Maide kur e tregon rastin e dy bijve të Ademit, në fund çka thot? Në fund thot fa asbaha minan nadimin, dhe i hinin një mërzije madhe në shpirt. Kanë nxjerr komentatorët, kanë thonë nuk ka njeri në dunia që e mlon dëshprimi edhe e mlon mërzija si vrasësin. Qatë moment që ka e vret, qatë moment. Për këtë arsye ka qenë një vrasës në kohën e tabiinëve dhe i ka vrarë shumë njerëz pa hak. E ka pasim Hajjaj al-Thaqafi dhe e merr një dietar për dietarëve të muslimanëve. Edhe e vrat edhe atë. Pak para se me vra, e ka pasur një dietari Said ibn Jubayr radhiyallahu an wa rahimahu. Edhe i ka thonë, a ki diçka ka funi me folti? Si zakonisht që kanë zullumqtarët, fol edhe një herë. Tha po, am leveç një dua ta baj. Tha o Allah, le të jetë shpirti i fundit kiçka e çondorën mbi ta. O Allah, mos jam mundso, mas mu kërkan me evra ma. Edhe e vrajti. Edhe pastaj ki filloj me hi në labirinte të ndërlikimeve shpirtërore të mërzijës. Edhe i thonin ato hizmeqar këti komandantit, i thonin shka si t'u bara hat, as si zëni t'u flet, as ku qasin e t'u bat. Veç thoj ke m'ka vra Said ibn Jubejri, m'ka vra Said ibn Jubejri. Po mdel edhe në ndër që kure kum vra. Sa njeri kërka me shku të Zoti Gjela, që shmenonaj me kalu natën e vorit ku desër ki vrasës, që shmenon kur dali për para Zotit Gjellë Gjellalu. A mendojmë na të ndëruar xhamatli se bojmë zullum çka dojna, e pastaj na bëmi kështu sa ndodh kështu. Wallahi një fjalë tran çka e thu dikujna, një shah me pa hak çka e kujt dikujna, wallahi pa ta nxjerr Allahu hakin sele. Allah i drejt, Allah i zban zullum. Wallahi ja ki xhek shpirtin dikujt ka me ta përvlu Allahu shpirtin. Wallahi nuk e di ti anë vlad, anë familje, ti banu këshë sponin, banu këshë po levesh ka folki, pa të nxjerr Allahu hakin, që ati ka ti menja nuk të merë, ka me të nxjerr Zoti Gjelle Gjelalu. Pse? Se zullumi Allahu nuk e do zullumin. E pa një dit për pejgamberi sa më të zbatu drejtësien, edhe ka përcaj një jehudi, edhe e pa për sa më sa i përpik të është drejtësi, se hajke hakin kërkujna. E këshiri pejgamberi sallam dhe i tha, ju tha dostave të vetë jehudia, që shtu tha Allah edhe qilën e ma, që shtu si ki Allah edhe qilën e ma, që shtu me drejtësi, jo me zullum. Për këtë arsye të ndëruar xhamatli, o kena mu bot drejt, Allah e shkatron shoqërinë. Nëse s'jemi drejt, nëse s'punojmë me drejtësi, në peshore, në punë, në gjithë shka, pastaj ka me arë që kjo kena mu tut me qelë telefonin, ama se ka vra dikush dikan, ama sa përla dikush me dikan. Runa Zot. Për këtë arsye tha pejgamberi alayhi salatu wassalam se do të shtohet para kiametit vrasja. Tha sahabët, ja Rasulullah, a i kena mend me veti? Tha jo. Jo, mend nuk i keni atë ditë me veti. Tha keni më bosi pluhën. Nuk ka pesh njeri. Nuk ka pesh njeri, ka u pesha njeriut, insanit, njerëzit të dhënë mas dinarit dhe dirhemit dhe pasurive dhe begative të kësaj bote e kanë harruar njerin. E kanë qyraj sa pare i ka po leve sa pare insanan ja. Para se mi pas barët, a të më kanë insan. Për këtë arsye të ndëruar xhamatli, këto fenomene, e sidomos fenomene që do të flasim me lenin Allahu te bareke ve teala për fenomenin e konsumimeve të drogave dhe të barave të cilat po e shkatrojnë shoqërinë gradualisht. Kanë kancer i ummetit dhe i shoqërisë të pe hajnë shoqërinë. Na e na ala të morë me diçka tjetër.